Po unë nuk nuk e di e ku jau kon perdja. Jo, a në shpi s'ka mungu najherë rastësisht? Jo, në shpi ishin krejt ishin, po ka pas rezervë me fjalën e Jetonit kur tha perdja o poshtë. Po ty a, a mund me dit pse të pyti bash ty, se pytke prokurorin polic, a e din ku met perdja, presje, A është larg qasaj perdes trupi i Bedri Rexhepit pyt bash ty. Ok, që tash ta kujtoj djeni. Yes. Cili është komenti? Jo, s'është ashtu. Çka po lyp, çka çka jemi ra çka po, çka ja ra çka poshtë. Kujna i tha? Jetonit, unë i tha. Unë po çuditna edhe me qët pyetje. Ky një ditë para meje, po erdhën e kanë gjetë, para se me shku unë aty, u gjet perdja. Kur te din ti ku është i varrosun ai, kqyrem ti dyqysh. I akuzuar nga seanca e fundit e deri më sot. A ka diçka që t'u ka kujtu në përgjigjet që ka dhënë që s'ka qenë ashtu, e që kishe dashtë me ndru sot? Nuk kam çka ndroj asgjë. Keni prova që me datën 9 Keni marrë skele në Vllasali, apo të kujtohet? Po. A ke marrë skelet kur ke shku bashkë me Jetonin, a ke shku enkas pastaj për skele? Jo, jo, vetë kam shku. Në seancën e kaluar, unë ua kam lexu deklarimin tuaj në prokurori, dhe se ku ju keni deklaruar se unë u zgjova Herët ja qita vetes një kafe, presje dola në terasë, aty me pa Jetonin, edhe më tha ko ke qu, Më fal, më tha ko ke qu a, ko ke qu a, presje i thash, po, presje më tha ku je duke shkuar, presje i tregova se jam se kam me shku në fshat me i marrë do skele, presje, Më tha, ai më tha, fal, ai më tha, vi edhe unë, ka të kthehem e marr gruan. Pi kjo përgjigje është dhënë për datën 9, pra një natë pasi ju thani keni shku me marrë Jetonin te Janjeva. A mundesh me na tregu? Pse atëherë? E ke përshkru që me datën 9 ke shku bashkë me Jetonin në Vllasali, Presje, ke përmend edhe skelet që po na i thu këtu. Por tash po e ndrron edhe po thu ke shku vetë. Qët sqarim ta dhash seancën e kalume, s'kam tjetër çka shtoj. Po, perdja e kujt o kona, e din? Po unë nuk nuk e di e ku jau kon perdja. Jo, a në shpi s'ka mungu najherë rastësisht? Jo, në shpi ishin krejt ishin, po ka pas rezervë. Ka pas rezervë. Ka pas rezervë. Mos rastësisht që ajo që o kon i pshtjellun Bedri Rexhepi o kon e jotja, po jo. Nuk e di, nuk e di. Po nuk e di se s'e kum pa unë. Kanë s'e ke pa? Perden. Nuk e kum pa perden. As Bedri Rexhepin. Në rregull. Në rregull, shkojmë, s'e din, s'e din. Hajde shkojmë tutje. Po të lutem. Perdja që ka qenë e mbështjellur Bedri Rexhepi, a mos rastësisht ka qenë e jotja, nuk e din. Edhe që ka pas perde rezervë edhe në shtëpi. Po na thu që prokuroria ta ka prezantu perden, apo? Mm, po, në prokurori më ka prezantu. Mm -hmm. Edhe, mandej Jetoni ta ka konfirmu, apo jo? Po, kur e kemi bo skicën tani, kur e ka bo skicën, Po. kur e ka bo skicën, tha perdja është ma poshtë. A e tha. Jetoni. Perdja tha është ma poshtë. Kur e ka bo skicën, ai pyet Jetonin e bën. Tha perdja është më poshtë. Po. A mundesh me na tregu? Pse Jetoni të pyti ty? Thojnë za, mos u ngut veç pak, presje, a mund e din sa ma nalt? Se ti i thu me këqyrë ma nalt. E ai të pyet ty, a mund e din sa ma nalt? A mund është me na tregu? Unë i thom kqyr poshtë e nalt. Ma qëto, Nuk po e- i thu pak ma ndryshe, po a mund është veç me na tregu pse të pyet ty, a mund e din sa ma nalt? Veç për qëto. Me fjalën e Jetonit kur tha perdja o poshtë. Po ty Per- a, mu- a mund me dit pse të pyet ti bash ty, se për ke prokurorin polic, a Jo, jo, mund është se me dit sa ma nalt Jo, jo, është? se veç unë edhe Jetoni ishmi aty. Dakor, po. A, do më thonë, se dim pse të ka pyet, apo Jo, jo. e- të ka pyet veç pse një konë ju dy. Nuk e di pse më ka pyet. Okej. Nuk e di unë pse më ka pyet. Okej. Edhe një pyetje të vogël ta ka bo Jetoni. Më thonë za, a e din ku met perdja? A e din ku met perdja? Presja? A është larg qasaj perdes trupi i Bedri Rexhepit pyet bash ty? Se, A mund është me na tregu pse? as se kom ni, as s'po më kujtohet. Se keni? As se s'po më kujtohet. Okej. Jo. Nuk e di. S'kam shumë dijeni për qëto hes. Ok, që tash ta kujtoj dijeni. Për pjesën që ti po thu që se keni, Jetonit ju ke përgjigj. Jo bre, presje, 5 deri në 60 metra me kqyr pika pika. Pra ai të pyet ty, ti pe nin, po ja konfirmon që nuk është larg qasaj perdes, edhe madje po ja jep me distancë sakt 50 deri në 60 metra. I, Cili yes. është komenti? Jo, s'është ashtu. Thash na erdhëm te te reka 50-60 metra na me të reka. Çka poshtë? Çka? Çka po lyp, çka çka jemi ro, çka poshtë, çka ja ro, çka poshtë. Kujna i tha? Jetonit unë i thash. Vetë me veti a me zo? Se me zo i ka thonë, jo Me zo, me zo, 50 metra. me zo, me zo, me zo, çka ja ro, çka poshtë. Që të 50-60 metra restorani i Pacovëve nuk i- nuk është ma larg. Se është restoranti i Pacovëve në aty. Se erdhëm të reka, po? Po, se erdhëm te reka. Jetoni thirr në gjë, po? Gjithqysh, herë në A që. thirr në herë në gjë? Po, jo. po. A ka pas në gjë tjetër aty me juve a veç te? Jo veç unë. Okej. Pyetja tjetër. Pas përgjigjes që i jep ti Jetonit, jo bre, 5 deri në 60 metra, me këshyr, presje, Jetoni të drejtohet ty. Citaj, Nogj, nogj, veç pak, se se kem let asnjoni. Veç pak, se se kem let asnjoni. Po nashta ishalla po gjinët. Po ngëm, ngëm, ky t'jep gajret, a? Po ngëm, ngëm. A mundesh me dit perdja ku o met? Ty po ty. A mundesh me dit perdja ku o met? A është ma poshtë, a ma nalt? Presi, nuk po e pyet ato të Shqipërisë, po ty nëq. Po, A mundesh me na tregu pse? nuk e di avokat, ai kur u shku një ditë para meje me shku në gjë e kanë gjetë perden. Po të pyes për që Po ta, çka a ka mund e di pos? pse po të pyet Unë ty? po çuditna edhe me qët pyetje. Ky një ditë para meje po erdhën e kanë gjetë, para se me shku unë aty, u gjet perdja. Po të për shtatë të pyet ty, a më kallzoj ku e ke lënë e herë perden e ku e ke lënë njërin se ti ja ke ndrru emrin. Avokat, më të lutem. Qashtu thot akuza dhe qashtu thom unë. Të lutem, avokat. Ja, a besojnë është trupi gjykues. Ma, mos mos më rëno që një sen çka çka sa. Çka ke bo. Ma se Dakor, ta mundesh me na tregu pse të ka pyet po jo. Unë nuk e di, po ta them një ditë përpara u gjet perde, çka pa, çka ka pas me më pyet mua, për çka? Veç po të pyes bre. S'e di unë pse më ka pyet ai. Ai ka gjet perden vet, unë s'e kam gjet. E tash, okej. Ata u pyetne. Jetonin pyetne, mos më pyetni mua. A je kon ti kur u gjet perdja? Jo. A të ka tregu venin dikush sakt kur u gjet perdja? Po. Kush? Ë, hetuesit. Kur? Qat ditë. Mhm. Qat ditë. Kur jemi shku mm -hmm. te veni i ngjarjes. Cilën ditë? Për qëto kur keni folë pa 60 metra, po? Kur jemi shku, s'di çfarë do të thonë. Për kur është incizimi, apo? Po, kur është incizimi. Mm -hmm. Okej. A ke Jetoni aty kur tregun? Po. Okej. Okay. Jo, më fal, kur ju tha, kur ju tha Jetoni, a është ma poshtë, a ma nalt, presje, ju ju përgjigjet, Jo perdja ma poshtë bre vlla. Ke deklaru se e ke dit që ka përgjim dhe se ty s'ka brengos ky fakt se veç e vërteta ka pas me dalë në shesh, apo? Absolut s'më ka brengos. Absolut. Mm -hmm. Okej. Pas gjithë këtyre detajeve që Jetoni të pyet e të ven siklet me përgjigje, presje, ti i drejtohesh Jo, më fal. Ven siklet me përgjigje, presje, dhe në, dhe në një moment, pa presje, dhe në një moment, thot, mos u ngut Nuq, se unë s'po di, ty ta bën, mos u ngut Nuq, se unë s'po di, presje, ti drejtohesh me zo, tu e përzi me ofshamë, Ka incizim këtu. Pse? S'më kujtohet. Nuk. Jo, s'po di. Okay. Nuk e di, veç unë s'jum s'u kum rujt. Nuk ju kum rujt përgjimit. Me ju pa rujt përgjimit, s'kisha fol veç. Dakord. E s'kisha fol. Okay. Jetoni thot. Më thonë za. S'besoj që ka, s'besoj që ka ty, thot, ti i përgjigjesh, thonë za, aha, aha, po as nuk e shqipton, po me thonë, po vllau jam, po na s'kem çka me mshef këtu, po, aha, dhe me mshele, A po të kujtohet që kjo, aha. Jo, s'pi. As kjo s'po të kujtohet. Shkojmë tu. Rregull. Pra, Jetonit, kur i tha ti që ka përgjim, Jetoni tha, hajde dyqysh me avokat, po lëvizim kinse ma poshtë, kur të din ti ku është i varrosun ai, këqyrem ti dyqysh. E kishe pe gjojmë tani, me gjet ai, pra, se roli ka qenë, ti me kqyr Jetonin, me thonë qitu është, e Jetoni me gjet, jo ti. Ti i përgjigjesh. O vllavi jem, me dit ku është e kisha gjet, me zo shumë të vogël, me gjatë, veç sa me të ni përgjime, fal, incizime, I thu qaty është qaty është kqyr kujto pra me zo t'nalt i thu që me dit unë e kisha gjet me zo t'vogël po i kallzon ku është edhe po i thu qaty është edhe jo shumë larg ku Po gjinet trupi tani të ndjerit bashkë ku e ke çu me dorën tone. A ki naj shpjegim? Ë këto fjalë që po nihen e që janë fjalë tua me zotonin, herë më të nalta, herë më të vogël. Veç pak. I sqarova Veç pak, veç pak, jo, jo, veç pak. Që po një herë me zotonin. A kanë qenë aktrim? Ju. Ju. Okej. Ju, s'kum pas çka aktrej. Oh. Nuk, nuk kum pas se tregova. Në rregull. Tregova që më Po, punë. kanë qenë vërteta. Po e lëmë për pas dite, për orës 13:15 minuta, me 3 prill, apo? Sa ora? 13:15 apo? Po, pas dite.